Po, çka po na gënoni neve tash këtu në studio sot? Sot kishim provu me këndu kongën ma të rejtë që kemi... Plak, pa gjak. Që kemi lëshu so para modest, një kishim provu me e kënu. Do me thonë, të shohi ma pja dolli ma jo. Në renta, mund është me na shoqëru të lutem. Do ka ma, so shte për gjakun, se shumë plak në mbeten hapun. Sa është rejtë qenë kaliria, se shumë djemë shtë në këthyn të shpia. Plak pa gjak janë matrana, ku e ka djalin ku se dinana. Dhimbje nuk e zbehin vitet, zemra gjallë si most mërzitet. Asa thmi pa prinder mbeten, njerëz ma dashtur kur su gjeten. Rite qika e martohet, po prej babes nuk urohet. Si kur gjethet që bin prej pëmes, na kan ratë co pat prej zemrës. Po kytrung kur nuk thahet, ma i fort prej dhimbjes bahet. Faleminderit shumë.